Përshëndetje dhe sot nga On Era këtu në Glore. Kur përmendet fitnesi, shumicës i bie ndërmend humbja e peshës e formësimi linjave trupore. Por në fakt, aktiviteti fizik është çelësi për një jetë të shëndetshme dhe plot energji. E po si lidhet shëndeti jon me fitnesit, cilat ushtrime na ndihmojnë, por edhe cilat në disa raste specifike mund të ndikojnë negativisht, do t'i mësojmë vetëm pas pak gjatë bisedës me trajnerën e cila gjithashtu me profesion është edhe fizioterapeute Fitore Sadiku. Fitore, përshëndetje dhe mirë se ka arë fillimisht. Qysh e tregova edhe në fillim të emisionit, sot kemi me bisedu për fitnesin se si lidhet në aspektin shëndetësor. Tregona pak se qysh duhet mja nis një dit për me qenë të shëndetshëm. Mënyra e shëndetshme jetesës këndrimpon në përmirësimin dhe parandalimin e sëmundjeve të ndryshme. Do të thotë ku promovohen aktiviteti fizik, ku in fitnesi, pastaj edhe ushtrimet në kushte shtëpie, po ashtu ecja në natyrë, ngasja bicikletës, noti, jogat dhe ushtrimet të tjera, po ashtu edhe ushtrimi i duhur. Sa i përket se si duhet ta nisim në ditën, une gjithmonë e them që nesit duhet të jemi shumë pozitiv, sepse çka mendojmë dhe jemi. Po ashtu nisë një ditën me konsumimin e mëngjesit, duke marrë ushqime me proteina dhe fibra, të cilat janë bazë e energjisë për trupin tonë. Pastaj konsumoni ujë, më pak pije me gaz, më pak lëngje të cilat përmbajnë sheqerna dhe më pak pije alkoholike. Po ashtu gjumi duhet të jetë i mjaftueshëm, por jo i tepruar, jo më shumë se të turgjëm. Dhe për me plotësu rutinën ditore, fitnesi dhe aktiviteti fizik është shumë i rëndësishëm. Po, por si ndikon edhe si lidhet fitnesi me shëndetin, me aspektin shëndetësor? Po, që lidhet drejt për së drejt? Fitnesi lidhet sepse edhe aktiviteti fizik në përgjithësi, sepse përshpejton qarkullimin e gjakut në trupin ton, rritë rrjedhën e gjakut në tru, rritë nivellet e neuroadrenalinës dhe endorfinës, të cilat ndikojnë në zvoglimin e stresit, po ashtu humbjen e peshës, pa efekte anësore, pastaj forcimin e sistemit imunitar, pastaj luftën ose parandalon smundjet kardiovaskulare, si për shambull sulmet në zamër, trombozat, goditjet në tru, po ashtu nga dalëson edhe procesin e plakjes të individi dhe mund të vrejë dokshën për shambull një lëkur më i lëmuar, muskuj më të tonifikuar, si dhe një trup të bukur, pastaj edhe të shumë sëmundje kronike, parandalon dhe menagjën njërë të duhur rreziqet, për shambull tek personat të cilët kanë diabet, tek llojet e ndryshme të kancereve dhe tek artriti, edhe shumë të tjera. A ka gjithashtu edhe smundje cilat nëse i kin nuk bën me bo fitness ose mundet me ndiku negativisht? Po për shambull në raste pak më të rënda, tek problemet me zamër apo dhe problemet e tjera, fitnessi mundet me ndiku negativisht, sidomos kur njerëzit nuk dinë edhe se si të ushtrojnë, po nëse nuk kanë të drejtë të ushtrojnë fitness, mundet të bëjnë një aktivitet tjetër fizik, për shambull të dalin të bëjnë një ecje në natyrë, gjë që këtë dhe profesionistët shëndetësor e rekomandojnë. Mirë po, gjithashtu rekomandohet shumë shpesh edhe pas operacioneve me bo fitness. Tregon se në cilat operacione bëhet fjalë që ti duhesh me bo fitness? Po, zakonisht tek lëndimet e njës së gjurit, tek lëndimet sportive, të cilat janë më të shpeshta të këputjet e ligamenteve të kryqëzuara dhe të ligamenteve anësore, po ashtu dhe qarja e meniskut. Pastaj janë edhe tek frakturat të cilat mund të ndodhin në trupin ton, dhe pas fizioterapisë, do me thënë ku dje që fizioterapia ka rolin më shumë në rikthimin e lëvizjes asoj pjesës. Pastaj vinë në fitness për forcim muskular, sportistët më së shumti e kanë synimin që të kthehen sa më shpejt në fush, po ashtu edhe tek gjendjet post-operative, tek problemet e shtyllës kurrizore, tek operacionet e shputës dhe të tjera. Gjithmonë është i rekomanduar shumë fitnesi. Po çfarë ushtrime janë këto që zakonisht bëhen në raste të tilla? Po ushtrimet zakonisht pas operacione përcaktohen nga fizioterapeuti ose profesionisti shëndetësor tjetër,
Për shembull, nuk mundemi me thonë që mund t'i bëjnë një individ ushtrimet e njëjta, sepse janë më shumë personalizuara, krejt varet prej gjendjes së cilën është individi. Do thot, kur kemi të bëjmë me deformitete, si që është deformiteti i shtyllës kurrizore, duhet ketë kujdes më të shtuar. Po, kujdes më të shtuar, sidomos tek skolioza, të cilat janë shumë të shprehura kohëve të fundit, shkaku edhe që skoliozat fillojnë zakonisht edhe prej moshës më të vogël, por mund të shfaqen edhe më vonë, mirë po, kujdes duhet të me pas, sepse mundet me urrit shkolla e skoliozës. Do thot, nëse një individ shkon në fitness për me zvoglu shkollën e skoliozës dhe nuk den për me i bo ushtrimet mirë korrekte, atëherë mundet edhe me rritë shkollën e skoliozës, po ashtu edhe tek problemet tjera, për shembull te kifozat, te lordozat, po ashtu edhe te sindromet e ndryshme, si qanë sindromi cervikal apo sindromi lumbal, nëse nuk bën ushtrimet në mënyrë të saktë, munden me pas edhe do me thonë një problem shumë atë madhë, dhimbja e cila mund të jetë shprejur, po. Po, cilat mund më konë këto gabime që ty mund me ta përketsu deformitetin? Gabime të cilat mundin me përketsu janë, do me thonë, për shambull, zakonisht janë disa ushtrime të cilat mund të përketsojnë, sidomos pjesën e shpinës. Është një ndër ushtrimet është ushtrimi squat, ku njerëzit të cilët, sidomos fillestarët, të cilët nuk e kanë të forcuar pjesën e shtyllës kurrizore dhe ngrejin pesha dhe hudhin në pjesën e supeve, dhe atëherë kur ekzekutohet ushtrimi squat, direkt mundet me prekë pjesën mbrapa të shpinës. Ka dhe ushtrime të tjera ose për shembull ecja e tepërt në shiritin e ecjes mundet me shkaktu dëme në nyjen e gjurit, po ashtu edhe do me thonë, stresimi shumë i madhi muskujve dhe ushtrimet tepër shumë e pesha munden me post dëmdime. Me ndiku negativesh. Po cilat janë disa prej ushtrimeve që ne se cilë mundemi mi bo, ndoshta edhe vetë në shpe dhe që rekomanduan mi bo? Ushtrimet të cilat ne munden me i bo në shtëpe, mundemi me bo ushtrime kardio me peshën e trupit ton, mundemi me bo ushtrime barkore, mundemi me bo ushtrime të leta për shpinën dhe ushtrime të ndryshme. Po kur flasim për ushtrimet, pse është e rëndësishme me pas një trajnere personale, se ti kras do të që je fizioterapeute i edhe trajnere personale. Pse është e rëndësishme dikush me marrë një trajnere personale? Është e rëndësishme sepse me anë të trajnerave ose të trajnereve mund të arrini qëllime tuaj. Po ashtu, trajneri e ka atë rolin edukimin si nga pjesa ushtrimet, po ashtu edhe nga edukimin në mënyrën e jetesës, po ashtu edhe në edukimin në saj përket ushqimet. Pse duhet me pas një trajnere personale është që sidomos fillestarët në fillim 2-3 muaj duhet patjetër me pas një trajner, sepse nuk din si të ushtrojnë, mund të bëjnë ushtrimet gabume të cilat më vonë mund t'ju kushtojnë, po ashtu edhe mund të kursani kohën tuaj, ka individ i cili për shembull ushton 2-3 vite, edhe nuk është ka arritur formën ose qëllimin e ti të dëshiruar në fitness, kështu që për mes trajnareve ose trajnereve njerëzit mund të arrin qëllimet e tyre më gjatë. Po cila është rutina jote si kur trajnere, kur ti e keni klient? Me cilat ushtrime mirësh fillimesh nëse nuk kanë ushtrumarët fitness? Po fillimesh të ne shkojmë ushtrimet kombinume, ushtrojmë, do me thënë, krejt trupin fillim, 2-3 javë, për arsye se muskuj do të përgatitën për ushtrime pak më të vështira. Normal, ushtrohet në mënyrë më të lehtë, në varet ashtë gjendja e personit, nëse ka një problem ose nuk e ka, krejt në varet prej gjendjes së klientit. Edhe gjithashtu dallojnë, do thot, ushtrimet pas një periudhe. Po, dallojnë ushtrimet, tash kur e sheti që klienti e ka arrit një qëndrushmëri muskulare, atë e normal që edhe peshat fillojnë me ungritë, pastaj programi ndryshën e tjera. Kur jemi tek peshat, që shëdhen të se sa pesh mundet me përdor një person? Po, sigurisht masën e peshës nuk munden me përdor të njëjtë gjethë. Po, jo, nuk munden me përdor të njëjtë. Zakonisht mundemi mi bo dhe disa teste muskulore për muskuj që janë grupe më të mdhej dhe atëherë konstatojmë se si që ndrën me forcën e muskujve, po, dhe më shumë bazonan në testimin e forcës muskulore.
A bëte se cili klient që vjen kët test? Po, për shambull, ka klient të cilet kanë ushtru dhe për para, edhe e shumi që është në gjendje për me ushtru dhe me pesha pak më të rënda, po të klientet të cilet janë fillestar, zakonisht i bojmë të teste. Po, edhe gjithashtu kove të fundit, po e shojmë që trajner të fitnessit ka goqa shumë që nuk janë trajnu, ose nuk janë aftësu, ose nuk janë studiu një lami që është ekstra që të përgadit për fitness. Që shpeshe këtë pjesë të si një trajnere cila gjithashtu e edhe fizioterapeute? Po, është shumë e rëndësi, sidomos njoja e anatomisë trupit njeriut, sistemit skeletor dhe muskulor, për me u kone dhe një trajner shumë i suksesshëm. Une, asë njëherë nuk isha mujtë me konë një trajnere shumë e mire fitness, një profesioniste, për shambull, në juridik ose në ekonomik, sepse une nuk kam studiu për atë lëmi. Për atë arsye, se cili trajner dhe që nuk i përket lëmisë fizioterapisë apo të shkencave sportive, të pak të lexoj, të ketë më shumë një uri rreth muskujve dhe rreth trupit të njeriut që tjetë më i mirë për ushtrimet e klientët dhe mos ta dëmtoj. Pikresh kur e përmende anatominë e trupit, si njose anatomisë të trupit duke marë parasysh që je fizioterapeute, sa të shërben kjo pjesë edhe ku fokusohesh kur bëhet fjala për anatominë? Po më ka shërby shumë, fizioterapia ndërlidhet shumë me fitnessin, po dhe fitnessin me fizioterapin, mund të thamë që nuk mujnë njona pa tjetërën. Po më ka ndihmu ekstrem shumë, sidomos në trajtimin e këtyre patologjive dhe që i përmenëm, deformitetet e shpinës, pastaj të lëndimet sportive, se është më rëndësi klientin mos më lënë mu dëmtu. Në fillim, kur vjen për shambull një klient që e ka një problem të shpinës, për shambull skolios, është e rëndësishme me ndo ushtrimet cilat guxon edhe cilat nuk guxon për me i po, dhe në këtë mënyrë ne e ruajmë dhe të shëndetin e klientit dhe përmirësojmë atë dukuri. Kur vjen klientët, a i pyet një zakonisht se a kanë ndonjërin prej këtyre problemeve? Po, zakonisht unë i pyeti, sepse ndoshta edhe fizioterapia nuk ma lejon për me fillu me ushtrime nëse nuk i baj disa pyetje. Normal gjithmonë unë i pyes, edhe në këtë mënyrë kam më të lehtë për me punu me ta. Mirë po se ju ka rastis që kanë ardhë klientë cilë ndoshta kanë qenë me ndonjë trajner tjetër para prakisht edhe pastaj kanë ardhë dhe ju kanë tregu që e kanë pas një problem shëndetësor të shtu. Po, ka rastet të cilët vinë edhe për i fitnesseve tjera, por... A i keni trajtu pastaj, keni bushti me shtesë që me indimu edhe me kaluat problem? Shumica e klienteve të mija janë shumë të knoqëra, edhe pse ndoshta kanë provu një trajner ose trajnere tjetër, sidomos këto raste që vinë prej profesionistëve shëndetësor, unë e kam pas rezultate të mira, sidomos në trajtimin e këtyre deformiteteve të shpinës, kështu që ato janë shumë të knoqëra dhe unë normal që ndihem shumë mirë, kur une mu i me ndihmu, jo vetëm për me humbë, ose për me shtu peshë, por edhe nënën shëndetësore. Po fitore, kur ishe ushtrimet, shumica prej ty ne janë ushtrimet që bohen me pesha. Pse peshat kanë ka shumë rëndësi në ushtrimet e fitnessit? Peshat kanë shumë rëndësi, sidomos tek personat të cilët dëshirojnë me arritë muskulaturën, për me rritë muskujt e trupit, edhe për me tonifiku muskujt e trupit. Zakonisht tek sportistët, të futbolistët ose atletët ata përdorin pesha pak më të lehta, se nuk e kanë synimin për me shtu, do me thënë, mos muskulare, po kove të fundit shumica e njerëzëve e kanë atë synim për me shtu dhe vetëm me onë të ngritjes e peshave mund të në të bëjnë. Po nëse flasim për humbje peshe, a marrin pjesë pastaj prap ushtrimet të cilat kanë bëjnë me peshat të rënda? Po, tek humbja e peshës, zakonisht ushtrimet janë, peshat janë më të lehta, por setët dhe përsëritjet janë pak më të shëmta. Për shemb, 4 sete nga 20 ose nga 30, ndërkaq tek personat të cilët dëshirojnë të shtojnë peshë, është shumë e rëndësishme me ditë se shumica e njerëzve nuk din me dalu këtë gjë. Fiks dhe shtë adhonë më të abu këtë pytje. Personat të cilët dëshirojnë... Në dhe me shtu peshë, farë që shtë dalonë ushtrimet për umbja dhe shtim peshë? Dalonë sepse, fiks pari, personat të cilët dëshirojnë me shtu peshë, duhet të ushtrojnë vetëm 3 herë një oftë.
edhe të morin ushqime të cilat përmbajnë kalori, proteina, por dhe karbohidrate. Ndërkaq, personat të cilat dëshirojnë me humbish e kanë një program pak më intensiv, duhet me ushtru 5 herë deri 6 herë njoft, po ashtu kanë një regjim në ushqim. Edhe kështu është dalimi për në krahasim tek personat të cilat dëshirojnë me shtu pesh, të cilat duhet me ushtru me pesha pak më të rënda, por sete të jenë për shambull 4 sete 6 deri në 8 përsëritja. Po për shambull mundet me u përdor e njëjta pajisje e fitnessit edhe për humbje peshe, po edhe për shtem, vetëm se në metodat ndryshme. Mundet me u përdor për shambull pajisje të cilat janë për pjesën për këmbët, për shpinën, për barkun, por çka e dallon këtë është që personat të cilët dëshirojnë me shtu pesh nuk e ka nevojën të hynë të ecin për shambull në shiritin e ecjes 30 minuta, 40. Po. Kjo është dallimi. A keni shumë kërkesa për shtem peshe? Po, ka kërkesa për shtem peshe, po ma shumë ka kërkesa për humbje peshe. Po do thotë kur flasim për shtimin e peshes për mes fitnessit, sigurisht jo si trajnere tentoni që ta rrisni masën muskulare të gata dhe në këtë formë të shtojnë peshe. Po, të shtojnë peshe. Po, edhe do thotë nuk kërkon që të ketë një regjim caktuar në ushqim. Po, nuk kërkon, po edhe për shembull rritja e masës muskulare, tash dallojmë, a don të shton muskuj, sepse kur ushtron, edhe nëse han, mundesh edhe me shtu pesh jo të mirë. Domethënë qëllimi nuk është për me shtu sasi të, domethënë, të vjomit, por dëshiroj me shtu muskuj të pastër. Muskulare. Po gjithashtu një problem kur ushtrojmë që shpesh faqet, mund tjetë edhe ndezja e muskujve ose lodhje. Tregona pak për këtë pjesa, do të që ushtrimet kanë diku negativesh nëse ne vetë se kemi lodhje ose ndezje muskulare. Po për shambull të kë filestarët, mundet me ndiku negativesh lodhja dhe ndezjet mund tjenë këgjet të mdoja të muskujve dhe dorëzohen klientat dhe mo së mujnë, nashta dhe nuk vinë heç në fitness, po të kë personat të cilet kanë ushtru dhe maharët, normal kur ushtran edhe i njën muskuj që janë të ndezur atëherë, e din që ke ushtru shumë mirë, e din që e ke boni punë shumë të mirë. Do thot nuk kemi të bëjmë aspekti negativ nëse vetëse psojmë ndezjet muskujve? Jo, nuk kemi të bëjmë aspekti negativ të kë personat të cilet për shambull kanë ushtru një kod gjatë, ka rastet të cilat për shambull munden me pas në i lëndem muskular, por ato janë të rolla. A rekomanduat me pas pasaj një pushim ose një pauz pas ndezjes së muskujve? Po, rekomanduat një pushim, sepse edhe muskujve ju nevojit e 28 orë për mu rigeneru. Po, kur dikush në fillim fillon edhe me ushtru, a shkon duke u rrit intensiteti ushtrimeve gradualisht, apo thjesht fillon me të njëjtën kohë të ushtrimeve? Jo, në fillim shkohet me ushtrime shumë të lehta, me pesha shumë të lehta, pastaj se shumica e njerëzve për shembull mendojnë që për një muaj mund të arrit formën e dëshiruar, po trupi i njeriu dhe muskujt dojnë kohë për mu zhvillu, edhe për këtë arsye është shumë e rëndësi me pas shumë vullnet, edhe me pas durim. Pastaj duke e parë trupin të zhvillu, edhe rriten edhe peshat. Edhe motivi, edhe për edhe motivacioni, edhe kur e shek klienti vetën që ka pas ndryshime në trupin e vetë, normal që ka vullnete dhe motivacionet ma shumë për me vazhdu. E përmend dhe disa herë ushqimin, si trajnere personale, çka i rekomandon me konsumu klientet to? Po, sa i përket pjesës e ushqimit, gjithmonë... A ke bashku në vendon një nutricioniste ose dietologë ose ne, diçka t'il për një plan ushqimor? Normal jemi në bashkëpunem, po gjithmonë rekomandohet ushqimet të cilat përmbajnë proteina dhe fibra, sidomos tek persona që dëshirojnë për me hik pesh, po ashtu t'ju rrinë largë ushqimeve të cilat përmbajnë kalori, për shambull brumat të cilat tek ne konsumojnë ekstrem shumë, se edhe për anën shëndetësore nuk janë shumë të mira, pastaj mos të pinë ëmbëlsirat, po këto sheqernat, të fokuson më shumë në perime, në fruta, në ushqime me proteina, të rinë largë pirës e duanit, alkoholit. A këndë një ritual veçanë që do të me u bo për me pas energji sa më shumë para fitnessit? Nuk e mendoj që do të ketë një ritual, po thjesht të zgjurë më në gjast, mendojnë pozitivisht,
ta morin vendimin për me shku në fitness edhe të ushtrojnë, mos mendojnë jo në tonën tjetër, si që bëjnë zakonisht, por në vendosin për me ushtru, për me një edhe vetin ma mirë, edhe shëndetin e vetë, edhe psiqiken e vetë, sepse fitnessi e rritë dhe hormonin e lumturisë, edhe për me pos një trup sa më të bukur. Fitore, të falenderoj për informacionet që na e vendër, sa tash do të kalojmë në një pjesë tjetër të emisionet. Faleminderit edhe për juve. Është kjo pjesë ta thuaj e të vërtetën, edhe pyetja e parë për këtë rubrikë është se cili është gabimi që zakonisht klientët e bëjnë gjatë ushtrimeve. Gabimin të cilën klientët e bëjnë gjatë ushtrimeve është, mund kisha me thonë që ko diso gabime. Për shembull, qëndrimi i gjatë në shiritin e ecjes. Nuk është i rekomandueshëm edhe nga profesionistë të tjerë shëndetësor. Pastaj mos ta ngarkojnë veten shumë me ushtrime të tjera rënda. Po. Pastaj ushtrime të tjera janë për shembull që e përmenda dhe pak më herët ushtrimi squat, mos të ngritën peshat ma shumë se sa që duhet. Ma shumë se sa që duhet, si për shembull në pjesën e shpinës, mos të hedhen. Gabimet të tjera cilat mund bën, janë për shembull edhe gjatë ushtrimeve, nuk i mojnë gjojt korrekt, apo shpinën në mënyrë të drejt. Po, pyetja më vazhde më se, a i thu shpesh klientve që ki mu do pësu për një kohë më atë shkurt, se sa ku atë që realisht dohet? Nuk ju tham asë njëherë që keni mu do pësu shumë shpejt, sepse varet organizmi, disa persona do pësu më shpejt, në varet metabolizmi, trupi tyre, po asë njëherë ju mi thonë klientit, unë e kam e do pësu për një muj, unë e për dy muj, normal që ka rezultate për një muj ose dy, po ju mi dhonë edhe shprisa ti për... Ma shumë se sa që doat. Se sa doat. Me cilat ushtrime e ke ma shumë ti bezdi, më mora? Kina ju shtrem që e ki ma shumë bezdi? Më shumë bezdi, ju me thonë drejten se gjitha ushtrimet personalisht i baje edhe për vete, edhe nuk është që mu bezdi si nas pak. Ok, si reagon nëse dikush nuk po e mirëmban vetën gjatë ushtrimeve? Mund të ke djersi tjetë tepërt ose diçka tillë? Po, zakonisht flasim, jop me këshilla, sepse fitnessi është një vjen shumë i pastër, aty njerëzit vinë edhe për shëndet dhe duhet normal që tjetë edhe trupi. Tregoj një rast kur një klient ka bo me nerva, ke pas një rast? Me thonë drejten, po disa raste, po gjithmonë mundohemi të i kalu, se edhe si tep jam që muj me duru deri në një pik, po ma shumë kur fillojnë me të regu për jetën private, për raste të cilat ju kanë ndodhur, në shumë raste edhe ju ndimaj, po janë nga njerë disa raste të cilat edhe klientët janë me orar gjdo orë njëra pas tjetërës edhe nuk mund është për shambullë me ndëgju krejt historinë ose rastet që i të regujnë. Fitore, të falenderoj shumë që sot ke qenë pjesë e Gloret. Faleminderit edhe nga ju. Shikues dashur, kaq kishim përgatitur për këtë emision. Faleminderit për vëmendjen tuaj, faleminderit Barbanas Glam dhe bashkë do të qemi në edicionet e radhës.